Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Surpriza e Motit, çfarë pritet të ndodhë ditën e enjte në vendin tonë? Sipas parashikimeve të SHMU për ditën e enjte, vendi ynë pritet të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqendrueshme. Moti parashikohet me vranësira dhe intervale kthjellimi. Reshje shiu të herëpasherëshme me intensitet deri mesatar në veriperëndim dhe perëndim të vendit, ndërsa në pjesën tjetër reshje shiu me intensitet të ulët. Në orët e pasdites gradualisht reshjet e shiut pritet të fitojnë intensitet deri mesatar edhe në pjesën qendrore të territorit. Era do të fryjë nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metra për sekond, e cila në brigjet jugore të vendit tonë fiton shpejtësi deri në 10 metër për sekond, valëzimi i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore 2 deri në 12 gradë Celsius, në zonat e ulta 4 deri në 20 gradë Celsius, në zonat bregdetare 10 deri në 19 gradë Celsius. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.